Presidenti i 28 i Shteteve të Bashkuara Woodrow Wilson gëzon një vend të veçantë në historinë shqiptare. Ai vuri themelet e para të miqësisë shqiptaro-amerikane, raport kyç që ruhet edhe sot. Kontributi i presidentit Wilson u nderua në një ekspozitë në ambasadën e Kosovës në Washington me rastin e 100 vjetorit të Traktatit të Versailles, organizuar nga Instituti i Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore Shqiptare në Shkup, Instituti për Studime Shqiptaro-Protestante dhe Qeveria e Kosovës. Historiani Skënder Asani tregoi arsyem se figura e presidentit Wilson zë vend kaq të rëndësishëm në historinë shqiptare. Ai angazhoheshte për paqë dhe jo për luftë, dhe ai ishte detyruar që në fund të mandatit të tij të kyçet në luftën e parë botërore, dhe pikërisht nga tmerrit që pasuan me 10 milion njerëz gjatë luftës së parë botërore, ai konceptoi kërkesat, të cilat kërkesa do të jenë edhe një proces i cili do të mundësoj popujve të vegjël, të cilët do të kenë shtetin e tyre kombëtar. Asani thotë se në Traktatin e Versailles ekzistonin dy koncepte, ai presidentit Wilson dhe ai shteteve që fituan luftën e parë botërore, të cilat dëshironin të merrnin gjithçka. Ishin pikrisht kërkesat e presidentit Wilson që rikonfirmuan krijimin e shtetit shqiptar. Nuk e dija si Amerikan kur kam ardhur në Shqipëri për para, nuk e dija historinë e Wilsonit dhe marrëdhënien e tij me çështjen shqiptare, por pastaj që kur zbulova edhe tani po zbuloj çdo ditë më tepër çfarë ka bërë, atëherë kuptoj që ishte Wilsoni që ka themeluar në mënyrë zyrtare këtë miqësi që qëndron tani 100 vjet më pas. Madje shohim që shqiptarët i japin emrin Wilson në djemve të tyre. Ka një arsye, edhe është pikërisht puna e Wilsonit në konferencën e paqes. Këshilltari i kryeministrit të Kosovës Jahja Luka thotë se shqiptarët do të vazhdojnë të nderojnë dhe ndjekin këtë rrugë. Besoj që ne duhet mos t'i harrojmë të gjitha të mirat e miqve tonë, rënë parë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Pa përkrahjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës, me siguri që shteti shqiptar kishte me qenë i mangët, e mos flas që Kosova kishte me përjetu tragjedite shumë të për shkak të gjenocidit të hapur të Serbisë ndaj shqiptarëve. Nëse presidenti Wilson do të shrite sot Kosovën në Shqipërinë, do të ishte krenar, thot avokati amerikan që vizitoi ekspozitën, Robert Higgin. Nëse do të arrinim të shpjegojmë presidentit Wilson natyrën e marrëdhënieve dhe punës që po bëjmë sot, mendoj se do të ishte shumë krenar, sepse parimet për cilat ai luftoi janë ato që po jetojmë. Veç ekspozitës, delegacioni shqiptar vizitoi edhe muzeun e Wilsonit në Virginia. Kjo vizitë ndryshe u quajt edhe kthimi i shqiptarëve në SBA, për të shprehur mirënjohjen e tyre për presidentin Wilson dhe Shtetet e Bashkuara për ndihmën e vazhdueshme. Për Zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Washington.